Dert kemi pas fundmi tek bryma vdekjes, një shfaqje e cila ka pas një temë shumë të rëndësishme, por që edhe është diskutuar shumë. Cili është angazhimi juaj përveç brymës vdekjes, por edhe cili është roli juaj në brymën e vdekjes, shfaqjen që kemi pas fundmi në Teatrin Kombëtar Kosovës? A pas ka qenë rikthimi imi në profesionin tim, po e them mas një kohë gjatë, përkundër asaj që unë po bën 6 vite që jam e angazhuar në fakultet si ligjëruese në lëndën e diksionit dhe ky është kontakti dhe raporti im që e kam rujt me profesionin që e kam zgjedhur edhe që e du. Ka pas një ftesë prej regjisorit Bulbuqe Berisha për një tematikë shumë të ndjeshme që është rikthimi i aktualitetit të Blacës, një ngjarje shumë e rëndë, shumë e hidhur, por nuk kam mujt me refuzu diçka të tillë për faktin që se cili Kosovar ka përjetu një farë formë me Blacën në formën e vetë. Nëse jo Blacën e vërtet, ka përjetu rrugë të tjera dhe të dëbimit dhe të largimit prej okupatorit dhe agresorit sërb. Ka qenë shumë e rëndë si shfaqje, e kemi përfundu në repertorin dhe të në teatrin kombëtar, po jam inkuraju për një gjenerat e tre që kanë ardhë vazhdimisht me përcjell, për kundër fakti që ka qenë shumë tematike rëndë dhe dhimbshme, se cili që ka ardhë ka pa një pjesë të historisë vetë, se cili shikus brenda teatrit dhe të nuk ka dalë pa qajtë, sepse ka qenë një histori e trishtë, një dramë të rëndë, një familje që përveç kësaj që ka ndodhë këtu, peripecit e Blacës shpërfaqin një tortur të jashtë zakonshme të mërshme që e kam përjetu familje tona dhe menoj që ja kemi pas borç vendit, ja kemi pas borç të rive dhe trijave për me po diçka që ata nuk kanë arrit që ta përjetojnë.